ver que eu já estou de sana. De sana, o vaso, somos. Eu sou muito obrigado. Erdhëm sot në Viva Fresh, që nëse shohim, domethënë në përgjithësi, është kompania më e madhe private në Kosovë. Një ndër kompanitë me kontributin më të madh në buxhetin e vendit dhe absolutisht pendhënësi më i madh në vend te sektori privat. Ne kemi ardhur domethënë me e vlerësu punën që ka bërë Gjevdeti me ekipin e vet dhe normalisht për me theksu edhe nevojën që ka ekonomia që të ketë kompani të fuqishme, atëso është Viva Freshi, po të një të në kohë edhe me theksu nevojën që edhe shteti, edhe institucionet tona, cilat i kemi zgjedh, të i trajtojnë si duhet bizneset, në kuptim që ta vlerësojnë kontributin që këto biznese e kanë në shtëndërtim dhe në zhvillimin e vendit, dhe të një të nko të kryojnë edhe politika që e avancojnë punën e tyre, dhe më thonë që mundësojnë që të dyfishohet kontributi i këtyre kompanive në bugjetin e vendit, që mundësojnë që të dyfishohet numri punëtorve që aktualisht kanë. Unë jam në biznes, po themi prej viteve të dhejta, si fëmi i një familje që kam bërë biznes në atë kohë, ku ka qenë shumë vështirë me bërë biznes. Ka qenë vështirë me bërë biznes në atë kohë. Vitet e 90-ta, do të thotë, mas viteve të 90-ta, dihet se në çfarë situatë kemi funksionuar në rezimin sërb në atë kohë, dhe në vitin 1998 i humbëm krejt. Në zhvillimin e luftës që u bën në Kosovë, na i humbëm krejt. Mirë, po pështum vetë. Dhe përvojën që kemi kriju në atë kohë, do më thonë, në dha mundësi që na me fillu prapë prej zeros për me kriju qëto që sot kemi më ri. Kuptohet folë shtetsis tash që kemi na dhe që përbojmë biznes sot. Unë mendoj që është një knaci shumë e madhe ku kemi më ri, po më përthamë shumë knaci e madhe ke që shteti i unë për në mundësën sot me punu lërshëm. Duhet me inkuraju edhe kompanit e vogla që dhe ata me qenë të guzim shumë për me morë hopa që me orë dhe i këtu. Po, po, vizca, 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 vizca